Jem dimu dikur sepse. Okej, çe, skuad. Sa vetëm një minutë, ju lutem qetësi. Ti. Opa. Fal. Ah, va. A ki mirë? Ku e ki? Dresh. Dresh, e ki. Shikoj të ndërruar, na fali për se na vdesh pak, për skenën e drejtë që vazhdim duat rukitje shumë madhe për Adrin, i cili ka qenë me neve gjithkohon. Adri, faleminderit. Adri ka zgjedhur një pikë shumë të veçantë, një këngë që e dojmë gjithë ne, kënga Hajretin Pasha. Skena për ju. Përshëndet gjithë shqiptarët kudo që janë, ata që na shikojnë, ata që na ndjekin. Urime 28 nëntori, pa që i fat e shëndet në jetë. Faleminderit. Hajretin Pasha, o po i bjen oradi, i kes valo ku janë o këto malet e di. I bres valo ku janë o këto malet e di. Bres valo ku janë o këto malet e di. I bres bajno ku veno morë nat fush gjuri. I ces bajno ku veno morë nat fush gjuri. Ces fush gjuri ces o mërë te kalo. Aja hajredin pashën e ga gjet bello. Aja hajredin pashën e ka qet beloja. Se beloja pashën e ka qet. E te malet e dibrës o mor kanë lidhë be. E se malet e dibrës o mor kanë lidhë be. Se kanë lidhë bes o kanë lidhë. Së me jala anë e turku tibrën o mos me jala anë hajretin pasha o mërë kryuta a që si pe tibra bashë mërë me kërba a që si pe tibra bashë mërë me kërba që. Faleminderit shumë.